Në tregun shqiptar ka akullore të kontaminuara me oksid etileni, një substancë kimike shumë e rrezikshme për shëndetin e njeriut. Këtë e ka zbuluar kreu i KLSH-s gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave. Arben Sheu foli për skandalin të onkologjiku duke thënë se sipas tij situata aty është vetëm pika fundore e përgjegjësisë. Ai thotë se duan analizuar shkaqet që kanë shkaktuar rritjen e tumoreve në vend. Në vazhdimsi do donim të kishim një mundësi për të bashkëpunuar. Nuk kërkohet vetëm mbështetje për punën, por për arritjen e objektiveve dhe për zgjidhjen e problematikave që ne i kemi hasur në punën tonë. Siç përmendim, situata në shëndetësi, siç është ai onkologjikut, është një nivel maksimal i lartë i riskut që kërkohet përgjegjësi e stafit KLSH-s, por edhe e institucionit që e monitoron spitalin. Kërkohet vëmendje shumë e madhe për zbatimin e rekomandimeve që ne kemi dhënë për shëndetësinë. Do kërkojmë një analizë. Ne vlerësojmë se situata në onkologjik është pika fundore e përgjegjësisë. Duhet të ketë një analizë për faktorët që kanë ndikuar në rritjen e të sëmurëve me sëmundje tumorale, thashëu. Sheu zbuloi se në Shqipëri janë tregtuar akullore të kontaminuara me oksid etileni që shkaktojnë kancer, leukemi dhe ndikojnë në aftësinë riprodhuese tek meshkujt. Me 27/7/2021 u zbuluan markat e akulloreve. Oksid etileni në akulloret e prodhuara në Francë u zbuluan nga Spanja, që më pas ka njoftuar në sistemin RAS 47 shtete për kontaminimin e akullores me oksid etileni. Më pas, më 30/7/2021 u ka ardhur një email drejtuesve të AKU-s për këtë gjë. AKU është njoftuar menjëherë dhe duhet merrte masa për ndaluar qarkullimin e akulloreve të kontaminuara. Oksid etileni shkakton kancer, leukemi, ndikon në aftësinë riprodhuese tek meshkujt. AKU nuk kreu asnjë veprim, nuk e bllokoi këtë produkt, u shpreh ai. Rastet e shkaktuara me kancer prej këtyre akulloreve mund të kenë rritur numrin e pacientëve tek onkologjiku. Nuk është i rëndësishëm vetëm zbatimi i rekomandimeve tona, por të vendoset në vëmendjen tuaj si në rastin konkret. Duhet të ngrini grupe pune për analiza kryesisht për situatën në shëndetësi, për analizën e rritjes së sëmundjeve tumorale në shëndetësi, thaj. Oksidi etilenit është një substancë që përdoret në produktet kozmetike si kremra dhe parfume. Megjithatë, ekspozimi akut ndaj kësaj substance mund të shkaktojë simptomat më të lehta si marrëmendje dhe dvjella, deri te më të rëndat si kancer, probleme me riprodhimin dhe neurotoksicitetin. Marr nga Vox Pikal.